Me një minut heshtje para Ministrisë së Shëndetësisë, organizatat jo qeveritare dhe aktivistët civil e shprehën revoltën e tyre për shkak të shkurtimit të mjeteve të programit të quajtur Programi për HIV-Sida. Kështu u shënua 1 dhjetori, dita botërore e luftës kundër SIDA-s. Dojtëf me tuka, ideve po ceti me zanivnata... Erdhëm këtu që të përkujtojmë për vendimin që sollëm për shkurtimin e buxhetit për luftimin e virusit HIV për 59%. Kështu për mjeteve të nevojshme për 65 milion denarëve, fitojmë vetëm 27 milion denarë. Si pas të dhënave zyrtare të klinikës për sëmundje infektuese, në Maqedoni gjatë këti viti janë regjistruar 37 raste të reja me HIV, prej të cilave 3 janë gra. Koordinatori shtetërori i HIV-Sida në Maqedoni thotë se nuk mund të vlerësoj tani a janë të mjaftueshme mjetet e parapara për luftimin e kësaj sëmundjeje. Për momentin nuk mund të vlerësojmë se ato të jenë të mjaftueshme këto mjete për mbulimin e të gjithë pacientëve. Për kjo varet edhe prej asaj se çfarë epidemie do të hasim në vitin 2017. Si pas statistikave, në 3 vitet e fundit në mënyrë drastike është rritur numri i personave të sëmur me virusin HIV. Momentalisht, numri i përgjithshëm i të infektuarve me HIV është 312 persona, ndërsa terapi marrin 185 të infektuar.